Dhe ka diçka për shembull Kristi. Dhe Kristi t'ja caron nerva disa herë, por e bën në lojë, nuk do ti bëj furçe njerëzve, kupton? Mirë ka këtë gjë se e pash edhe të akvariumi. Kush vinte që si nuk e pa njerëzën në gjitha situatat. Je sigure? Sigure. Se që kam jetu këtu, sigure jam. Po, dhe unë kam jetu bashkë me ju që ditën e parë, edhe pse kam qenë jashtë. Te më shembull Kristin. Jashtë nuk ka lidhje fare. Pse ka lidhje jashtë me brenda? Nëse. Merë për të pysë, ka lidhje jashtë me brenda? Se s'duhet të shumë, për mua, më mirë një... Kam thënë që shtëpia është duke ndryshe, mendim. Po, çdo gjë jashtë perceptohet ndryshe. Faleminderit shumë. I vetmi urim që mund të bëj unë për shembull mund të them që o Zot, juve që martoheni, ju gratë, ju gocat, ja u sjell Zoti një kunat si Greta, që ta do të mirën. Se vallahi Sterina nuk pa haka pyk, vetëm i ngeli trosh, motre, shiko se ai nuk është mirë me ato që po të bënet lëpjet vërdall. Jo vlla, thotë kjo. Perceptohet ndryshe, thot jashtë, ai që po bën këtu, faleminderit thot kjo. O me det o Zot. I ka ngelur Gretës shkret, se i shkoj kjo këtej. Vetëm i ka ngelur për të thënë troç. O çupe, nuk jemi me te. Jo thot kjo. Jam mirë.